trafik droge, mbajtje pa leje, biznesmen thot. I ke dhënë licencën për bërë një shërbim publik në Elbasan, siç është taksia, i ke dhënë licencën për bërë një shërbim publik që është furnizimi me karburant. Pra janë tu, ka koha të bëhet një vetim për ta persona që marrin ose bësh një gjysmën e Shqipërisë. Sipërmarrës nivel të tillë ti jep një shërbim komunitetit. Mund ta japi shërbimin e taksisë një person i cili ka një dosje penale trafik droge. Sa e sigurt jam unë që zbres në aeroportin e Rinasit, marr një taksi dhe ai që menaxhon taksin është ka dosje penale i narkotrafikant. Dakor. Siguria kam unë ku mund të çoj mua ai. Absolutisht. Unë gazetare që kanë prek gjëra mjaft nevralgjike në këtë vend. Çfarë siguri kam unë për marrë një taksi ku do të çoj mua ai? A kupton, këto janë gjëra që edhe pse po i banalizojnë në unin personal, janë gjëra që bëjnë të reflektojnë, no? Të hypin në taksi, do të hypin një person i cili vjen me identitet dyfish. Kujt i di ku përfundon? Pra ata tu duhet një vetim edhe i sipërmarrësve. Nuk e di çfarë a shohin to zyra ato diplomatike për te parlamentit që pretendojnë të ketë më shumë. Parlamenti më njëherë gazetarët, mund të marrë gazetarët komisioni parlamentar, gjithë gazetarët investigativ me bërë një bisedë me thonë çfarë po ndodh të vëmë. Keni still u lodhët u bën 10 vite që po merreni me këtë punë. A mund na shpjegoni, na qartësoni? A kemi më në fund luksin, kemi një pakon luksin në thonë dhe ato kemi dhe përfaqësues të opozitës brenda këtyre komisioneve? Ndoshta jo. Ndoshta jo, Ahmeti, pyetja e fundit dhe tema e fundit që do të konsumohej me një fakt. Duket sikur ka një tjetër bjerrje të nivelit të sigurisë, veçanërisht ngjarja e fundit, por dhe shpeshtësia e ngjarjeve me këto përmasa ngjajnë më shumë me terrorin se akte kriminale. Pse është kështu? Tani klasifikimi i tyre është i saktë brenda terminologjisë policisë. Nuk është në nivel terrori. Pavarësisht se komuniteti mund të terrorizohet, mund të ndodhë që ta luftosh krimin ordinar, por krimin e organizuar dhe pikërisht këto lloj atentatesh mund të ndodhin në çdo moment nëse ne jemi. Kjo i bën kaq frikshme elementit surprizë? Shiko, vetëm unë kur mendoj, kur i shoh pamjet, kur i shoh perden e zjarrit që kanë vendosur ata, që banë për me neutralizu objektivin, dhe më thënë ata nuk pyesnin për asnjë gjë pa e realizuar. Pse? Sepse janë përballë një oferte, mund të kenë qenë përballë një presioni, kanë detyrimet, pra më varet domethënë se si ka qenë. Por situata është shumë e frikshme. Unë sa herë kaloj unë te rrethit ashtu, psikologjikisht filloj edhe skanon zonën. S'ka është instinktive. Pra, domethënë tek unë që jam i stërvitur për atë punë, prapë se prapë ka lloj presione. Ka ngel në mendjen time, pra ne nga kjo gjë do ta analizojmë. Dhe janë disa vende pse quhen objekte të rëndësisë veçantë. Sepse në të gjithë kapacitetin që ke ti, patjetër ti duhet të jesh ta garantosh sigurinë aty. Po, unë s'po them që duhet të ishte policia aty dhe po të ishte policia ata nuk do kishin godit, ose po të kishte pa një policë reagonte, se nuk mund të reagosh, por ama me format ka teknika, taktika, veprime, strategji të vendosen më përpara që të paktën në vazhdimsi të vish edhe ta ndjekësh. Por u harru, do të ndodhin ngjarje tjetër dhe kjo harrohet vetëm ngelet vetëm ravizohet brenda frikës tonë që na është krijuar. Do ketë ngjarje të tjera? Po se të tjera do ketë ngjarje të tilla. Çështja është sa kapacitet kemi ne si institucione që të reagojmë dhe të veprojmë. Sa? Ky është janë ul shumë. Shiko, krimi organizuar është fuqi. Shive, çfarë po ndodh në Venezuelë? Ai ka rrethuaj me aeroplan mbajtëse, me të gjithë arsenalin. Dhe Amerika në vetë, çfarë është? Po e marrim të mirëqen që nuk ka synim naftën. Po. Se rubinetin, po thënë. Ka synim me të vërtet me ndalu trafikun. Ti je i bindur që nuk do ta ndaloj dot trafikun, vetëm do ta arrijë. Ai e quan të arrish me objektivin nëse se ky trafik ai e din ku i shkon kapitali. Është e vjetë, sa vetë jetë, kemi mësuar leksione, pra. A shkon për grupet
pra ne kanë ngrit edhe në nivelin e terrorit. Ajo fuqia blerëse e Amerikanëve që kanë dollarin, prap do ta blejnë drogën. Po, ai që akumulon, ku i merr? I ja jep terroristëve apo i investon dikun tjetër? Pra, ti si shtet, a ke mundësi që ky kapital që do bi Shka diku do ty? O do bi të njerëzit që s'kan as i rrudh në tru, apo një që e merr dhe në një moment caktuar e investon, do bëj një fabrik, do bëj një stabiliment gjigant, do prodhoj një mirë materiale. Kjo do të ndodhi, ne duhet jemi koshient qofse ne nuk pranojmë këtë fenomen që ndodh në shoqëri, atëherë ne do themi pse, ja, i vendot barrierat, nuk është Venezuela, do të kalojnë në kanalet e tjera, do të kalojnë në kanalet, pra, tani vendosi të mbylli hapësirën ajrore, pse? Sepse do t'i bëj barrikad. Dhe ti jesh i bindur që do të kalojnë në kanalet e tjera. Të cilat i kontrollon më herët. Po që duhet t'i kontrolloj vetë, prandaj pse nuk ndalet? A ka më të fuqishëm se sa amerikanët? Mirë të organizuar në çdo lloj forme, por ama ata kontrollojnë dhe të gjithë energjinë amerikanët, italianët, francezët, gjermanët. Pra, ky kapital dorë të kujt bjen? Ky kapital a ndikon te përqindja e ekonomisë atij vendi? Se tham, pra, mekanizmi që në momentin që injektohet, ti bizneset, sa do që ti injektosh ti drogë në Gjermani, ti nuk ndryshon do tek Volkswageni. Jo, tek Volkswageni, tek BMW-ja, ose prodhimet e tjera nuk i konkuron do të me lek drogat. Po, pikërisht, pra. Kjo është thelbi. Edhe ne, si institucion. Ekonomia jonë është e pamundur ta përballojë lloj fluksit, domethënë. Këta thojnë, hajde hapim portat se po futet në lek, po leku ku po investohet, ne duhet jemi me në kokë, me kam në tokë. I ke parasysh, kush nuk i do lekët? Gjithë i do lekët. Po çështja është që ky krim, se sa vendoset, edhe është edhe një tjetër në planin sociologjik, që të rinjt shohin, sa modeli suksesit tash. Që me duhet mu të shkollohem, dhe do të bëhem narkos. Pikërisht, pra. Kjo është forma. E qartë dhe e shoqë në pret një moment i ndryshëm. Ata që këndojnë edhe te kultura, a i ke pa, dhe me thëmë, po, glorifikohet. Kë merë për me paraqit një X, Noise, nuk du të merrem një X që, dhe më thënë, ka stemën e kanabisit, pra, modeling. Të lutem, ti si shtet, kë mjep modelin mu? Mjep modelin e një fëmije që për festën e nëndorës të knaqet shpirti kur ishe fëmijët, ku që zi. Apo një që gjysa e të rive, po dalësh në darë, kanë gjupin e kanabisit në shpinë. Pra, është edhe model shoqëror. Modeling, pra, gjithçka është modeling. E qartë, faleminderit Krenar Ahmeti. Faleminderit. Faleminderit Alba Kepi, ne do kalojmë në shkëputje publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak që